Quindi vado da morte, c'è che no, c'è dove ci sta la casetta. Guarda che ho finito. Con i segnali, c'è dove Valeri, bo. Valeri, vej paru ke këta.
Мен ти презент там брат, там мога да вети му станину. Ти не взял, на взял на кинет. Ти я му настрою. Е, бие, давай, стар. Ти ми падат, е? Ти карам хрук, дива ли е. Не? Куста, дива. А да ви пейте на прас вихе, ищам. Жумба. Шо да пеш? Пуш хоши на мес? Пой бъде на дори ти пеш? Иде да ти ями ка паси шо сот линде. А ти е. На мери, кур хор, шпис, ка го зупи идиота, ти та прех, а му шо прех. Бай бе. Фу, ми хор, Baba thot se i ka pa di fotografi ka thon bom me marr po jam me ata flok shipni stres hiç ja no ishim ka thon jo do sa ndihmon po mi go flok me se se do bajat do kon flok skata pa be si ti kam no pa e bo ai ten mi presim jo e shem sot jeton pa ka na thelen feeling me di kush sigi vetje ne do patash Там го дошто на хајде механ се бајде. Тоа е што го фоте бука. Нормално. Ја кажам, ја кажам ти. Си кам супер пиет, кога си шкурт од трти како си. Ја кажам, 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 Poma ka sa ka han besi me bomba to se djeri. Ai ma to se djeri ka han gjeni vetëm se pasi sto ka koni ka han. Ja po ato pa se djeri. Ti ke han dushi to as ndi mi ka ndi do vetëm besi. Ti lan po po tash ke pri. Ta vetë ko bete ka rënda mirë mund të shpe kam pri tash. Ja. Jo me lan drejt se nuk do të ka. Ja po. Sko bis mund bën lik. Ah, dio po. Zuar sa ndër. Dhe ti mirin punën? E... Dhe një thonë janë sonde. Do një cio tek mi i shpisa. Shte një shpisa shua? Ndroj me një, ki të shua të buzën i. O, në se dita sa të orë të pravo. A të shpika shua? Po dhe së më sa mu, po vëjtë fatë të tjetra me bërë të kasetit në bërë. Hajtë pa mirë, dhe shkujem bërë në të festë në bërë. Hajtë pa mirë. A të li ka me morë rëtjoni unë, e... Uj, kishte pa u të rëmë. Po të është, i këgaj nga kushinje? A, ba, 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 o që kam dikë, bro, i pa ma më të rësikon. Njështë të se këtë të një, buk pojnë ati. A, njështë të shame, së të që më parë, që këtë dhe shabë i se kalë, kalë. I shkërë të të. Shëmi shkërështë. Njështë kërë se këtë të jemi, ja? O, njështë. Në mi e zënë e atë u. Më ja fund në të në bastani. Ai marma pa dëm i dëm i dëm. Ai përgjysë pas fjalë të ballave. Po më dëna ai sportin do më dëna. Çka do të bëj këtë dëri? Jesi, si ti han po më zon tonet një rin pasën. Ai po në rrok ja, po për çot. Kam një çokë të çan. Kam një çokë të çan. Kam një çokë të çan. Atë të më gjatë rrugës. Më çuam për kalmat. Po më thua, po më thënë më të nec më dalin më. Je, na vë. Më vë më pas zinxhir se të. A mund bëj smitet korni? A mund bëj? Ai na kanë mangu. Po nuk e bën. Po nuk e bën. Po nuk e bën. Jan zot. Çmëdo. Ai arrit në plazh më go. Ai ka 10 metra. Ka po rrit plazh, e man bora ku atë. Po, s'po manet me alin mujnë për qa. Notin e linë. Not 500 km ka mos plashin. S'ka dojnë heq ma kohar bërë sigur, a ki po? S'ka lonë të nana. He? Ja, po, kena dojnë të me vlonë të për biznes, të për biznes. S'po ma kanë putë, e kanë putë në punë. Ku ka bërë? Se ka bërë në restoran, dhe që di ditë të jam bërë stanë. Edhe vetë kardi shto, e ka thonë. Dhe për vitrita dhe me qu tona fore, të me të rje pak a pak të apri bong, së me qu ati. Pak a pak, që le kërë bongë e? Kërë e bongë e 3-4 si të. E? Kërë e bongë? Kërë e bongë e 3-4 si të. E? Kërë e bongë e 3-4 si të. I ka e bongë e 3-4 si të. Pa familje? I ka e bongë e 3-4 si të. I ka e bongë e 3-4 si të. I ka e bongë e 3-4 si të.
Barabar, tha dhe Gjorgja, tha 5 pon njanit, 5 pon tjetrit dhe pon dit të shkëtjullon fmive, tha për më shku shkëtë. Mami, këta të qarë të shkëtër. Mu, tha 10 pon, tha më shkëtë me i fal... Ban bema... Mi qënë kish. Ban shkëtën. Ej, mua... Shëllë dhe po desë papa, A i tjetëri? Eh? Papa i tjetër. Dhe shka pa desë këtë, tha se është karnat të fort, a i tjetëri është mazë mërë borda i si Vaj tha shef, tha hapër restorantin. Ta blenë e sëndëm, a dhe me hapër e sëndit? Kush? Dersë të dhe vjetë se blenë. He? Njëro, po qënë mi? Se po qënë. Ui, ka përgjët mira, e të gjithë mirë. Për besnikun. Ban bje. Si tha besnikun tha? Ka që janë janë i gjamë. Gjështë i këtë e po qënë. Jam qërë më bje rritë. Qa? Po qërë janë i Mas tu mërë bje, shike njonin. Shike njonin, shike njonin. Shike njonin. I përcenxanet e mloja. Shike mu. O sërgje, se përmen e besnikur. Këtë e ka pojtë që ishtë të mira, për besnikur ka thonë këtë. Joni tha. Toni. Sa ki ka punë? Leri ka shok Toni, Joni përën me temë, të gjenë. Shkere dhe mu të mu. Jep shok vetë ty, si punë i bashka. He, zotë i mërë, pep ka tërën mu. A fulon, a fulon dhe Leri me Joni. Mjemër t'i dhe në prej teja. Lel ishe shok, bële t'i dhe me lirë, me lirë. Lel, ma zman dhe vek se si e pjanet t'ma vo. Aja se kur... Mari Sandri për sotën, sa foje? Ja, ja, se kur nuk është Sandri, që jena unë e ti që vime pushujem këtu mizditja, ka është set mija. Aja, pa t'a pa ditë. Kur jo t'i të punra dhe vini pin? Ja, ja, nuk i vjerë në të punra për i kini pin. Po i dhe në që të këtë rëm Më një matë. Ma do bëzë shkëllim, me tren. Të t'i kënë vo, do t'i kënë vo emër të lisë njëri dhe shkëtë ju. Po, me t'ka nëse ditë me shku më të është. Dikë qërë plashë më të është, që dhe po... Në një kejam feju, dhe që më dashë në feju dhe herë. Ja, feju është ozi. Që në asëm dërë djaftë të ko. A, në feju së. A, këto? Shko të po. Të feju në tanë shqiptarë. Unë në poligon citi dhe të ri. A dhe të përvarë me të pikafën të shumë? A dhe të marrë me të pikafën në? Po, jëjta. Në të fjoj. Kur bënë dhe fnisë? Ja, na. Kur bënë dhe fnisë? Apo kur vim me këpallusën? Vim me këpallusën. Vema, sa e në lidzit është në të rangitë? Që mjekën të simbekshë, për të në ngitë, sa e kaj? Ka të pasu më mërdu të pakë, he? Pasë të pakë. Të zëtë ashtë? Morë ti shuar për nuse me djerë, përse me djerë përse të funde ti për nuse. Për nuse të anglisë ka hangë dhe isë. E në isë mësë nëjë të dojshme, da? Më të pa i bërë. Dhe në po ura me të atë e këtë më këtë pare. Një përre ke fësë një gjakë për një herë. Më këtë pare, të më lëni një bankë, të më këtë më këtë më Nuk është edhe vete, ka të thamë nami falë nuk se të qëllë të bjotë bërë një kafe. Në patë për një lekë më e të që dole për i bugu, dhe qëllë i thamë në... Në këpër bërë akë po. Dhe të lekë për i bërë, dhe qëllë bërë një kafe. Bjotë të qëllë bërë një kafe në ardhjo e të. O që, ka që më shma zoni, hajtë top që në punë që në bërë dhe për nuk se. Ja, ta dhe dhe ishë Mirën du me boj për shneti i herë. Për shnes kolmarashin me familje, nu marashin me familje, cilosh marashin me familje, ishala njën mirë për ata djemë si ikon jashtë, edhe për këta si ikon të i ka na. Ishala për një zoti martanve, Ishala ela aty në anej, ishala gjithë mund një mirë për ta. Juroj gëzuar. Jeta ju. Hajtë për gëzuar. Të tani shaj e bëshkan zotim shtë në shemi me tanë, dhe për zotim marë tanë. Të tursha, dhe.
Ka pijet dhe një qka flet, apo dhem. Ti ma mija thru ti vetë me gojtë tante. Thru i vetë i herë, thru i qa ke me tanë. Edhe po linë të shumë, ku qka është ka shpija me ti linë, pala mi qëtë tanë dhe. Pala një. Ma pëllë gjyshën të emi e si prejnë atë ma fartën ka marë ma dhe se. Këta, e të taj që të falat mira. Falat një. Të kollë gjoka, fërën gjoka që më taj, Mark Prani. Ka qka është atë të shpija dhe gjire të pala tanë dhe. Kush pyet për mua, falat mia tonë. Falat mia. Kush pyet, kush mos pyet, ka problem se kush nuk pyet të më ditë atë punë. Mi po leli. Mi po mos e kam cilë ne. Tash, do pas si ve është një tonë si familje me hoxha, me mushim, me doja, me halla, tonë, tash me emë, nësë mund t'i marë tonë veç, një përmen, halla, doja, shtë. Kështë pas ju është një mund tonë si familje, babë, nanë, motra, Aja, Aja në kulli herë, në vishën a ishtë në më përshëndetë, më puthë herë kur qëkojnë lini, për hatër temë. Nuën të zënë tonë, në të anej, në varëzë, tonë që ti në të mi. Dhe në bëmë të falë, tonë i herë, me e abej qisë, tonë i të danë që ujtë o sa herë, e li bicikletin në kur qëkosh. Së tash, i ku Aja tash 30, tash në poja abej bicikletin. Dhe me e abej lini. Në lini. Një përja bletetja që jonë. Kështet familje në gjesë rokot, Luvis Lorin, Kolë Gjokën, Fërën Gjokën, tona dhe anena, e tonë si su ka li kushtë pysin për ne, e falat mirë të tonë. I shalat i shkon shnësh e vinë shnësh. Në mëgoja. I shalat minu se se harrove të tonë, se pasim kësy e shtremt, i shalat... Ja, vjetë sanit i herë për para, atyre... Po dy për hajtë se po që... Do shkot i vetë stri, jo... Jësë, tash pojtë. Këtë të disonë? Qësif më ndit, ti mamë si a jemi mirë me shnet. E du lola, tu mërzita. Ka morë mali për nejna i fije. Në kasetu po me u gëzu me me thonë drejten. Po me thonë dhe si. Me tajse, me fmije. Nga thonë drejte në bënë si e fi shumë. Si ishi tonë mirë. Tanë si e shumë në gëzu. Sa da ku dëna, keni heki fi e mërzin. Por i shala dhe na vim, sa të në dalim të dokumenta, në po që më fatë. E të po vim, rrime, qëtisime. Isha si se kur të ashtë një këtë kaset, që dhe mështë të mamës, pjash, të të zuhësh. Qërë pra të tezë, dhe hangër lihit karamelit? Me ju e mu një 2-3 copi. Ju pësote, që është dhe kam që qisha të rëmë, së i pas të një atë copi. Ujë marë 3 copi, a qaj, të në vojë është atë një, si kam në tje. Nuk muarë. Ta njërë të rezima. Ta njërë të rezima. Këtë beta një dhikë nge. Në beci dure me shku bashkë. Bashkë në arë, bërë është kujë. Se për një pëtetin dhikë dhe shëtë nga. Që më duhet mërë të komendë, dhe në më anglisë.
E shë letë kasetët që nga ke quti. E dhe i thash Sondrit, se e kishtë thonë 15.000 lek ka bo një. Unë i thash të mi pas kam pun me të atash i kësha si thash Sondrit. Kështu si përmet për spritza se s'ka që po përqë. E kësha Sondrit pas 15.000 lek për kasetë. Sondrit që e qonë që i shokur. Gjithmonë të majtë, majtë i hojnë të barash ka dhe në rastë dhe. Në bëmë të mi kelonë, u si du mërë me të si dhe. Lela, ju me është lektin e si të rinë vëmë të anë e këtu, ha? Se në ta me qiro a gëmë, të ashtë dyjnë të është me morë në menjë a vetë, s'kam një ujë me ashtë. Me fanë zha. Jo, pa më kemë të pënë që atë e... Si anë zha, pa të pënë që anë edhe... Të pënë burë i fjallë gojë të atë e ajtë tomë. Pa të pënë dyurë punë. Sa? Dyurë punë. Dyurë punë. Jo, morë për Po puna jasë notën që po flejqë. Qashtë, qashtë pa shumë. Ajë që gjithë pun pojmë shumë shqip. Hajde, jeshtë moshet, jam fol. Beq sot e, më skujtoni për sot e ti. Vëllem sot e, se da. Vëllem sot. Me s'pjevim, s'pëllim se pjetë kjo venë, e që jena. Shlu marë, jam ma pa gjithë mërë e ti një marë. Gjithë mërë e tim, po ka herë shto ku njëm punë. Hajde, që të fëmë pjetë në gëzimi shumë. Jam fol, bro, gjithë që bob. Dhe të shtore o që vë mi. Nuk du mjë fol veti herë, me venë. Vëllem nuk, që do mas. Pa Në u thot, ma që njën dash me mu këzua atje. Ti në mash për zonën dy, po i qëjtë. Dysh ishe vend, por t'i zetë gaqëshe. E mu që ndohë këtu për ti, të kre marrë me shtam lasja, se atë më lillë baktin. A ma shua shfarë tonë, të pasë të një. Qo më një shurë lopë, për shkërë. Ata që një kom të shu të shëpore. Po ka qim në po ka jeti. Pa njerë të afiluoj në shpini njerë, se të rekon qifë po... Pa si mërë për njerë. Pa po ikë? Njerë. Njerë bra. Dolim ti njerë. Ata që të rekon qim lomë në sonë, të shërë shtatin do pjo kohë dhe të që qënu si mungën. Nja pa këtash një bab, bom njerë kishë bab. Shkujta se jetojnë e për kësolla. Se përdojnë më Sandrit. Këtë bodyguardin një këna blikë, këto? A, shtetë. Këtë jo petë a bërshkë në të televizionë. Qërba, bitu pa më gjithar pak me ziqën, e? Tu më bënja.
Lejna, di këtë për më po. Qe për e tullë, bëna dushi. Qe e qitë një më hama të tivit të që? Voj nuk thinje dresit, po në njerë më zumi institut e sidesi për të kërë atje më morën. Kam pasi dërgutës. Lela, deve vaj tira visu i del. Qita ta vaj tira visu i bale, kuru në rrurë. Qita ta shrasin, pëse një të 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 shqie të filmu dhe të rrasin, se e di se s'pon të usë së të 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 Lel, ma s'pesh gishtat. Mo shumë e hanë si saj presh? Po ti e di, që e dore, e di, po për fërta të mullën. Saluta kja, sërë. Ha, babush, e di saluta të tuti, ja? Ciao papà! Ja ne scate. Ciao Tonosh. Ciao. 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 Ciao babush. Ma non si! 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 A me ci metto un po' a ridere quando vedo questo video. Che schifoso, che maiale! Want some fresh basil? Mimi, Tony is talking to you. Come on, Leo, come on. Augusto, certo.
Le jam të filmu, jo me hana i dhe e shtështirë. E? Sva që një dojë langë, se onë më rrinjë, duhet e gjatë e kam. Sëm të punu, për i këtë trofi të janë të omarë. E bona, e? Fini. Thank you very much. Sorry. I'm going to go to the one W Express if I'm a cat. I'm not in this discotheque. I'm going to go in. Thank you very much. Say, ciao, Gelosh. Ciao, Gelosh. Ciao, Gelosh. Ah! Oh! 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 Oh
figa. Fammi un po' prendere in giro, prima di fare l'amore. Na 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 na, chi siamo? Come sei bravo, eh? Su, su, mano a destra. Qua, in e out. Ci siamo, linguina, pesce, più me lo tocco più me cresce, lasagna. Guarda che bella la lasagna. Bravo, bravo, bravo. Aglio e olio, eh? Aglio e olio, il nome del ristorante, eh? Aglio e olio, pasta per i poveri. Per i poveri, ricchione, ricordo. Aglio. Ma se dai che dermo, oh! Tappiamo, tappami a puttio che ne dito ne. Sventi non sai. Sventi. Fantastico, ma è... Muove bantia, muove bantia, si smuove. Non ricordo di fare tutto. Non ricordo di fare tutto. Non ricordo di fare. Siamo chiusi. Sono lì. E siamo qui e ce ne andiamo a casa. E vedete lì. Ma è però lunedì, è la mia. Se è malato, il primo adesso poi iniziamo a scoprire via. Se la gente non le licenze in cui ok. Ok. Ok, carino. Se però che ho stressato, dico per voi, un cardioni, milioni, Don Boschino. E te ne Don Boschino. E poi fa le cose. Fa la pace, fa la pace. E tu di tu ce l'ho se sei tuo pippo da qua a culo. Non posso da se pieno. Birra al masanai. Che fate con il vostro te la mano so? Hai visto con cosa? Che bastardo! Ci ha lasciato la mentalità di scuola destra. Via qua! Grazie! Gianni! Ora 3 giù, come che? Sei tu più chiaro in saldessi in giubbletta? Sì, in giubbletta, boh. Sì, in giubbletta, se vuoi, vai. Io ho fatto 8 ore e mezza a Roma, fatti conto. Ma non ho cancellato l'aereo da Romanghero. Come sono andato? Al ritorno... Chi ti la posso? Al ritorno ho già parlato col capo Scaguà, se succede un'altra volta come quella... L'anno scorso io faccio un casino, anche il è tutto un orario. Hanno controllato sul computer. Figa, sì. Sei?
come, dovrebbe essere la prima, perché è l'ultima che metto, la prima le va a prendere, no? Dovrebbe essere così. Il primo lo prende, il primo lo rende. No, se è l'ultima valigia che metti su lei, giusto? La prima che tocca, la prima che prende. Vabbè, dovrebbe essere così. Mi sono arrivato dall'altra parte, non puoi arrivare. Tony. Sapete la cosa? Ah, ecco. 30. Ciao ragazzi, ci vediamo stasera allora. Domani mattina. Aí guardi. Kaseta me i kështë quat bukra ndo
Leni sa pak shtrejta. Leti gzoft leti. Leni s'precizit prat mundës. I gzosht sot e kasetat e reja. Po t'ja vrita jemi e si t'u kalua e t'u lolla. T'u mërzita. Ka mormone për nene i kia. Inshallah, bashkurna, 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 Po si më kullë dhe më ogje një fije, mi e ditë, pa një nëzoni një fije. Në të ndrejtën ka marë mali shumë mirë po, ka se të pava e kurët ishte. Shala, dhima dhe na, ka dhim. Mali në ka marë shumë kusetë, përbon pak vite. Në që avojmë asë natë e s'kem gjo në dorë që të presim në shirë të zëti. Në që avoj a kem pata dhe në amë, për në bashku zëti mi morë dhe në amë të shumë. Për shmes më në kësa kasete e rogjë, në që avoj a ku i zëti morë ty e për si familje. E ku vinë lini, dhe s'kjoj, në zëjë, ka zënë edhe për me, se si ka lëjmë të në qa bëjmë, si për nëjmë. Po rëndë. Ne rëndë në për zënë, së vaj zënë për. No, nej. Jo, rëndë të mos këtu i se shtojnë, për si kërë shacu. No, no, no. No, je, je. Da ishtë në lëjnë në tu. No, of course, me. No. Po ti në mos i ke punë të aje mirë, ti tu ka lua, a je tu lua të vje këtë. Oh, he's fine, don't worry. He's fine, of course. I don't know, but he's done with our own ship, and we're both sitting on the command for him, so he's shipped us. English, mate? We didn't talk anymore in Albania. Yeah, of course, you have to learn. Slowly, slowly. Okay. There's a person that's a man in a theater, on a cassette, so that... Inshallah, we'll be okay more. Good win, Lini. Ma përësit i mamën fjallë. Për të zuhë të lajë jose, edhe në të povijë. E i sej si mojë lini, i sej si në. E si ti në ka posë mojë dhe ne me linin, se t'ja thush ke mojë të njëjtën kuhë me ta. Për që e ke kjo me fatë e... Na, të të vi ku e bashku zëti. Kërkush, kërkush të anë fatë? Vim në dhe në. Këdore këdore. Si këna le me zërë zëllit? Jo, mërë. A zëllë me zërë cimë mjërë. Mos me letra po letra. Mos me letra po letra. Ku dhe muhet me e shkoj me vim. Si këna orë shkoj. Po që i pëndrit edhe niken si i ka punë da mirë. Si familje. Pojnë që si ka punë të amirë, mija si janë, a janë rritë, që vë një të bëna me burrit e, nga ka përshnetë, në të rrujme, e në mund si për shumë si një pome, se më të në dhejtën të shumë, jose i kem harrua, po... A dhe me njohë, sënjarë? I kem lanë bëjle, rritë, s'pukurua, e shala, pa njëtën e gjatë, Zështë e qukë. Po të le sike fund, a je mirë, a je të ulloa, të je këtë. Po së rriti që a thurë, a je ka punë në gjau me ta... Tangë, në ka se pjeshe gëllë bukur, më bënë sjefi, i të bërë vërofë dhe atje. Më thuj dritë zbojnë kujdes, e? I shola, zëtë morë, në zimë, që ty si familje. Një në jetë gjatë, ishe si punë ma. Mi gjalli shala. Po shala, në zëvëtej. E zëti të krytë marë, ditë. Këtë i bjetë se dronë e sjenë e një mirë, a një të lovë, a një të hirë kësa. E të falë a keni shumë për i me e për i tonë, të i dresë, dhe një përshnesë.
inshallah keni jetë lumtur. Qatjetën përshëndetje gjithashtu edhe Lërës Rukur, i bërë gjerëzin që i ka punë të amirë, a lovët, a mërzitët, që ka bëna. E ta shna u lagume, i lome, si në barben, i këta ty. E dhe kanë mu lovë me punë, me kësitën, me gjënë. Po mëse lovë i vetin fort, se kam se s'ke një fort në vojnë. Po, është të pa punë që të të kërkën, po që pa ke punë, kështë mëse punë në? Pesh, ka dhe e në plake, në kanë që në jetë, të vëjtë në. Jo, mërë, po që atës... A që më sa dole? Iqë. Katër lohë, të e dashëm fillën të katër lohë, katër liqa. Po, në një është të që që keme të? Që asë jërëm shne dhe fillën e rëzgjitë, a mirë si ka punë, e beci a mirë, a bo djali mirë, djali kontur, një gjushën. A një më vëzati për një gjushën. Mirë, vjen, djali mirë, e? E t'kolla keni shumë për me, për si familje, dhe ashtu edhe klubizit, në fjetrit, t'kolla keni për me, ta unë familjarisht. Që si edhe në përshmet edhe në të një përkaj kasete, këll hajdari, si i kanë punë, një ditë, me zhe se gjecin ta, e kjeve, pulje, për ju përshënët të mund të kaj kasete, që përsej që do të jetë të opënë morë, të mirë. Po të e lërësi e të uvalu e të ullohë, që të bua, që të vetëm. Që të thonë suka të dëqit. A kemë në mi kona, a ne e të uvalu. E i lef mas ma të të bobe, se... Pa ke bobe në harëm kanë thonë, më sa kënë që jetë ma të që bobe në rrugë keqë. Vore vesh? Më sa bon bobe në të të keqë. Ta mërish. E i lef përshënë... Ta mërish, këllirë pashë, zotë. Ta mërish vjetër. E të përshënës ma në të kasete i lere, i shala, pashkona sa ma pare, shina, qëtisim. Në feje si shala i lere? I shala fejo është sa ma pare. Thuj vazë, më zënë një vërë za rrugës. Se ta po më vërët kështë. Pa, shumë përë që a krishti të ashtë të zonë një kjo. Po ti djela e mirë, si të kalua, a e të ullohë. Që të bua, që të vita. E të përshmes. Ma në caj kasete. E ta kaloni mirë, e sa më angëzushëm, e me lukëri i ta njëtë stajnë. Shërësaj që edhe të rashi e mirë, e kalon mirë, edhe të përshmes ma në caj kasete, ke ishi të lënë të, e jetë gjatë. E për harë për jesëm, e shala, të dhe ta primarë të njëtë. Kështë të me ditë edhe për të dhe lezën që i ka punë. Dhe lejnë e këtë rakë të lasoj me po këtë kasetë. Dhe lejnë ka dy një pak të në të të të. Kam që e ka mërë mund dhe më e më në një zonin a më në po. Një përshënët të në familjarisht. Në kam vetë në parë shumë keqë për Viktorin të. Ashtë i zërë që gjithë gjithë është kërë. Dhe gjithë gjithë. Dhe halë për i ti. Por në shala dhe kësa më parë, e ka jetën e lumë për. Në të falë a ka shumë për e mejë. Në i putë i për i slarë dhe të teze, për i familjarisht, ty i rohën, minë e vitore, a dhe kërë. Shë atësio që në nëmë të e ka të e përshënë sa dhe dajënë. Që i këndi dajë si e e mirë, a e të ullohë, a e ka punë në gjemë. Ka herë flasin telefon për rollë të morëm edhe nëse, jo punë e... Jo për të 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 të. Qëta të që... Po shpresej... Në ti është mirë, e ta ka të është mirë, që e të ti është të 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 të
Me kong kene i kong këto shumë e gjenë. Gjithashtu dhe vetë i përshënës të tonë, e një shimnija të të tonë. Tjeta shumë, tjeta për të rimonë në njërësa, e një shumë të mirë, falat të tonë në prendje. Falat një. Dhe këtë kong pra po ju përshënësim, e të kalonë i sa më gëzushëm, Nëse beson, ndalni rrugën ku po shkoni, shqipnin ku i mos ja dorëzoni. E on që se leo kjo, dita shodit, leo me dolo me kokra lotit, për të njerë zhaty po largo. Në shënë kushtre hohen Qashtë jo i ike dhe vargë vargë Reja dhe ut me shku ka shlarge Qashtë të dur mos me shka shka qosun E u qyshe lanove Min të gosun Romani, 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 Romani,
tona, home tona, jem shikona, jeton bota, lasta momi, bosem berbeu, Gjigjit, një të ki kujtesh ku të martuesh. Për këtë e bali. Okej, po, okej. Okej, me i këtë qire... Dhe i fjenë balkon atyra, gjithë. Dhe i fjenë balkon atyra. Qa është të bashkërtet? Qa vishë të dojtë, po. Se për prejtë të bojnë fil poligon gjitit, qizit që për herë. Rusa me lillit. Ka prej qizit gjitë, më për 7 mil dreqë. Jaj. Cuida, i gjo, bela të shpëna ne për rasti, prap ne i dit tjetër mi ma shumë. Ja, se të mëriti, vesh, mërë e kini shpëra të në qatë pasë. Zosh sa ose, a të bërë në telefon? He, mërë në telefon për i të pa vjenë për i fije ma shumë, që nuk kam... A që ashtë të qizë për i të? Të pa vjenë për i sa të bëjnë më orë, për i të shë ashtu një istu i sa të bëjnë më orë. Lërë së të marë hupë i sa të bëjnë më orë, po më sa të bëjnë më orë, po më po mirë e stotin e loktave, syre. E do të nga frysh. E hamin dhe rrish. Ka mirë e stotin e loktave. Janë ba mirë. Gjurë e sërbete. Si pas i lak dhe rrish. Ske mujë, ske mujë. Ta ta pa shashe dhe mishë përkena të mbelet e mërë në edison. Në që dhe ka bu kërë. Gjurë e sërbete. Gjurë e sërbete. Gjurë e sërbete. Gjurë e sërbete. Lule lusha desim për i ka thonë një shpiris. Lule lusha desim. Të feve kjo. Se ka pas? Lusha desim. Se ka thoni... Lule... File. Vesha, që mi thonë. Lule fik. Lule fik. Lule më lak, më gaf. Kone shumë? Këtë në lotë, lotë për shpi, po kena pojë. Ku janë dhe që rëshia dhe që janë dhe që... Ku janë? A i keni vjela? Kanë marua, të që të marrën për para kohët, jo që i shqipu. Boti bën i kesë, ja shë vrancinën kajtë dhe sëtë. Për diti, sëtë. Ja, vetëm sëtë, se djera dita kënë mirë. Ba mirë, më rëmë për i të takti. Po shuaj të gjithë nështë ati për shërë vjetën, të le sërë tonë. Me në prastinë, a gjona. Pa e cënë të shëtë. Pa e të dojë, a shërë në kësë. Bën bëjë. Kur të fishë e i të është? Prejsh të shtë të anë! E që e se të anë në nëmërë të desi! Në në bashkë e mërë në gëllonë, po dhe përmi rritësëmi! I gja, qatë e të ullinë? Në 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 Iko dhe kënë, Iko. Hajtë kësë, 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 hajtë Edhe këty ka... Me këty ka lëndrej. Me këty ka lëndrej. Qo kujtojnë? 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 Qo kujtojnë
Na moment njeha një më hongë vetin qyto. Dulli plaka për ti. Dulli plaka për në qartë. Dulli plaka në qartë. Mi, me ndeshë të në vitë. Një gjë pëtitesh. Ja? Pëtitesh.